Nga kjo që sa po tha Anajdi Enertil, nuk e di nëse e ndjeke, e ndoqe. Ideja është që pra, kur është momenti kur ne duhet të fillim, kur janë këto momentet e duhura, ne thamë në moshën 4 vjeçare aty, por... Po, në insertu ne dëgjova 4 vjeçare, 3 vjeçare, kur fillon masturbimet e vogla, ne na duken qesharake, por që bebe, fëmia fillon të ndjek knajsin e masturbimit, le të themi, ereksionit, që ne e vëmë re si prindër dhe na duket gati e çuditshme. Por që në moshën 3 vjeçare, 4 vjeçare është shumë i përshtatshëm që të komunikohet në gjuhën e thjesht, pra leti demonstrohet ndoshta pjesë intime të trupit, ti bëhet e ditur që ky është organi gjenital, na shërben për këtë gjë, pra të ketë një edukatë delikate. Jo vetëm pjesa e seksualitetit, por edhe e mbrojtjes. E higjenës. Do ta cilësoja këta, e higjenës, e mbrojtjes, e mos ekspozimit ndaj të tjerëve. Pra, duhet të jetë një paket edukate nga të gjitha drejtimet, sepse është shumë e rëndësishme mënyra e komunikimit. Aq më tepër rimpaktu, Fjodora, rimpaktu që mos të duhet ta trajtojmë dhe të futim pak direkt në aksion. Mos të rim vetëm jashtë tek, si thot Elon Musk, se mos rridot pa lidhje çik me teknologjin, thot që shërbimi i klientit është pika më rëndësishme e një gjëje, dhe shërbimi i klientit bëhet me komunikimi si bëhet ai. Po pyes zonjën, domthonë si duhet i flasim ne këtij fëmijës 4 vjeç? Na trego aksionin. Nuk kush është mënyra më e mirë? Po, kjo është kunda, kjo është dora, kjo është kunda. Dora na shërben për këtë gjë, ne duhet të kujdesemi për këtë lloj higjiene. Duke zbritur deri tek pjesët intime, duhet kemi kujdes të mos ekspozohemi, na shërben për vajzat ndryshojnë nga djemt, shoqja jote e ka në ndryshë nga organi, po e drejtë. Më kupton, duhet jenë baza elementare të cilat shumë të thjeshta për kemi për të dhënë edukatë. Okej, këtu jemi ta aja. Pastaj shkojmë tek pjesa e tjetër që është shumë e rëndësishme. Rriten fëmijët dhe fillojnë 5 vjeç, fëmia bën 5 vjeç. E si për 5, por themi nëse ndajnë me faza deri 9 apo 10, deri si ndajnë pak a shumë. Se këto janë dhe moshat pak më delikate ku fillojnë ekspozohen dhe me shkollën e teorisë. Po. Kur fillojnë edhe puthin atë partneren e parë, pikërisht atë. Janë unë kam të dashur, ta arrin të ndajnë emocionet, do me thonë për ku shkon kjo dashuri për shumull, ti mësohet kujdesi ndaj partnerit, vajzës ose djalit, që deri këtu shkon prekja për shumull, sepse mund të shkoj fantazia e fëmis, edhe për te i prekjeve të tjera. Pra, do me thonë, të kemi një kontrol deri diku të kësaj moshe. A duhet të ketë një ndarje Enertil? Duke e parë fëmijën, duke e parë edhe karakterin, zhvillimin e fëmijës do të thosha, duke parë edhe zhvillimin e fëmijës, gjithmonë një prind duhet ta njohë fëmijën e vet dhe aq më shumë informaciona ose aq më pak informacion duhet ti japi. Por që nuk them në ekstremitet, duke parë pastaj